Olha, nossa, vamos ter ali foto só. Tá bom. Vê se uma vez aqui. É bom? Mendërim të 26 mërkete të në lakim të zilionit që u vran mizërish nga punë të tërgën për
Sistemul cu era mică, lez să ai drept să te ierești. Colul de altă, în bolul tău. În bolul tău. Ce să faci? Thank you.
Të dashurë banorë të Llashticës, të dashur qytetarë të Gjilanit, motra, vëllezër, zonja, zotëri, na jemi shumë të nderuar me këtë mikpritje kaq të përzemërt që na e bët sot në një kohë shumë të pikëllueshme për gjithë juve, për gjithë neve, kur shënohet 25 vjetori i masakrës këtu në Llashticë, me çrast prej 13 prillit deri me 30 prill, forcat e Serbisë, teksa me gjenocid përpiqeshin ta shfarosin popullin shqiptar, në fshatin e Juj i vran 26 qytetar të pambrojtur, civil, të pafajshëm, të cilët dëshironin të jetonin të lirë në tokën e tyre dhe të kujdesen për familjet e tyre. Por këtu ka ndodhur një vrasje trefisht e gjithë atyre, së pari ekzekutimi, më pastaj djegja e kufomave dhe gjithashtu rrafshimi i shtëpive me buldozher në kuadër të përpjekjeve për të fshehur gjurmët e krimit. Aq shumë kriminalët nga Serbia ishin të preokupuar
me shkatrimin e gjurmëve të krimit, me eliminimin e kufomave, sa që nuk kishin asnjëherë dilem se a do t'i vrasin shqiptarët apo jo, por vetëm si të mos merret vesh se këta ishin vrasur. Po përkundër kësaj, në mesin e juj këtu ka dëshmitar të gjallë, të cilët kanë mbijetuar atë masakër para 25 vjetëve, mua më shpjeguan hollësisht edhe Driton Murseli këtu, edhe Ymer Hyseni, të cilët e bajnë mend mirë se çfarë ka ndodhur para 25 vjetëve, por gjithashtu din edhe emra e fytyra të atyre kriminalëve. Fatkeqësisht sot e kësaj dite as drejtësia ndërkombëtare, as ajo vendore nuk janë marrë me këto dëshmi, të cilët janë edhe dëshmi të dëshmitarëve të gjallë, por edhe dëshmi materiale për këtë krim mizor. Jemi bashkë me zëvendëskryeministrën dhe ministrën e punëve të jashtme të diasporës Donika Gërvallën, me kryetarën e komunës së Gjilanit Alban Hysenin dhe me 7 deputet të Kuvendit të Republikës, që të ndojmë dhëmbjen e pikëllimin për këta 26 martir, por në të njëjtën kohë të shprehim edhe mirënjohjen dhe falënderimin tonë të thellë për qëndresën tuaj gjatë këtyre viteve, por duke theksuar edhe një herë se ne nuk e harrojmë kurrë që rrënjët e shtetit që e kemi dhe të lirisë që e gëzojmë janë të gjaku i dëshmorëve dhe i martirëve kombit, të cilëve nuk ju harrohet emri asnjëherë, sepse janë tash pjesë e historisë tonë kombëtare, e gjithashtu edhe gjaku i tyre nuk humbet, për shkak se ujit pikrisht pemën e lirisë, frytet e cilës i gëzojnë këta fëmijë, të cilët uroj që të kenë shëndet e suksese në jetë, e për këtë do të përkujdesemi me krejt që ka mundemi e dim edhe si qeverisje e mirë, ashtu që të kenë arsim, shëndetësi, të kenë punë dhe të zhvillohen në tokën e të parëve, të cilën nuk e lëshuan asnjëherë paraardhësit e tyre. Është shumë e rëndë kur kalon pranë këtyre varrezave dhe e sheh emrin Lirim Shaboni fosh një triaf, ose emrin Habibi Ramushi, e cila ishte 90 vjeçare, vajza e Idris Seferit, pranë saj varri i vajzës saj, i mbesës e Idris Seferit, Rukije Ramushi, pra prej fosh njës tri javshe deri tek plaka 9 vjeçare. Nuk ka dëshmi më të qartë se ajo çfarë na ka ndodhur para 25 vjetëve ka qenë gjenocid, por suksesi i Republikës së Kosovës dhe i mbar kombit shqiptar në njërën anë është drejtësi historike për popullin tonë dhe për lirinë si vlerë universale, e në anën tjetër gjithmonë i bëjmë thirrje prokurorisë gjyqësorit që të mos kaloj koha e të na vdesin dëshmitarë të mërshuar, e të zhduken evidencat materiale, por me njëherë të trajtojnë me urgjens rastet e krimeve të kryera gjatë luftës, për shkak se plagët kullojnë me qenë se ngelen të hapura atëherë kur nuk ka drejtësi. Unë ju falenderoj edhe njëherë të gjithve, se cilin për jush, do të jemi për herë pranë jush, e lavdi dëshmorëve dhe martirëve të Llashticës dhe mbar kombit shqiptar. Faleminderit kryeministrit.